Dhjetra nxënës të shkollave të ndryshme në prag të fillimit të manifestimit tradicional Java e Remzia Demajt shtigjeve të lirisë kanë vizituar vende të veçanta të historisë së re të Kosovës. Drejtori i arsimit Skënder Susuri tha se për dallim nga erat e kaluara kemi planifikuar që ky manifestim i radhës të nisë me këtë aktivitet të cilin e kemi quajtur Marshi i Lirisë, duke vizituar vendin e rënjes së komandant Petritit Helapitarin dhe i shtabin e UÇK-s në Jeshkov, me qëllim që nxënësit e lindur pas luftës të mësojnë më tepër për historinë e lavdishme të dëshmorëve dhe UÇK-s u shpreh ai. Fillimisht kemi qenë tek varri i komandant Remzia Demajt, pastaj kemi ardhur këtu në Lapidar, do të vizitojmë edhe shtabin në Jeshkov, në mënyrë që këto nxënës, të cilët kanë lindur pas luftës, njihen me historinë e lavdishme të ushtrisë cilëmtare të Kosovës për territorin e Prizrenit, për gjithë në përgjithësinë, veçanti për jetën dhe veprën e komandant Remzia Demajt. E nxënësit ndjeheshin të lumtur që vizitonin vendin ku pasqyrohet se sa e vështirë ka qenë rruga e Lirisë për të cilën u flijuan shumë dëshmor. Sot vizituam bashkë me shkollën shumë vende historike dhe jemi krenar me paraardhësit dhe dëshmorët tonë, të cilat na lanë që ne të ndihemi shumë krenar që i kemi ata, ku për ndër të tyreve vim në vizita të shumta së bashku me shkollën. Ne ndihemi shumë mirë me këtë vizitë sot që i bëm për ndër këtyre dëshmorëve dhe ne jemi shumë të lumtur që për shkak të sakrificës tyre, ne jemi të lumtur dhe kemi përnder të vizitojmë vendet e tilla. Kjo ditë është shumë e rëndësishme, pasi që kemi parë edhe shumë monumentin edhe varezën e të njohurit ton, dëshmorit Remzia Demaj. Jam shumë e interesuar pasi që kjo tregon të kaluarin e popullit ton dhe ka shumë rëndësi. Ndërkaq, për sonde është parapar hapja zyrtare edicionit të ri të këtij manifestimi tradicional, në të cilin sipas drejtorit Susuri këtë vit do të ketë edhe risi të tjera. Manifestimi është sonte në orën 18 sheshin e lidhës, prap ka një simbolik. Pastaj do të zhvillohet ditën e nesër me aktivitete letërare, në histori, në ese, në vizatim kështu me radhë. Ditën e mërkurë janë të planifikuar aktivitetet sportive, ditën e hetë janë të planifikuar aktivitetet muzikore, ndërsa ditën e premte prapë është një ndryshim i vogël. Ne kemi planifikuar aty që të bëjmë një ekspozitë me krijimtarinë e nxënësve dhe një tribunë shkencore kur do të marrim pjesë tre historianë të njohur, cilët kanë çfarë të na tregojnë për luftën e lavdishme të UÇK-s dhe do të jetë kuizi diturisë gara finale. Ndërsa përmbyllja do të jetë me 12 qershor në ditën e çlirimit të Prizrenit, prapë në sheshin e lidhjes. Ne këtë datë do ta shfrytëzojmë që të shpërblejmë edhe mësimdhënësat dhe nxënësit më të suksesshëm të vitit 2018. Në këtë ngjarje po marrin pjesë qindra ekipe garuese nga pothuajse të gjitha shkollat e komunës së Prizrenit, të cilat do të garojnë në 12 disiplina të parapara në sport, pikturë, vallëzim, kuizin e diturisë etj.